Genau. Zum Beispiel, von Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tonë, ne jemi Couple Learner. Shpresojmë që jeni krejt mirë dhe sot kena më bo një video të re për juve. Sot kam më bo unë një vlog për juve, kom ju morë me veti kur t'lyna edhe kur t'shkojte termini për flok me zgjat flok. Du mi ju morë me veti dhe mi ju kalcu se ku përshkoj. Edhe thash ta bëj një vlog pëse më s'mi ju morë me veti edhe mu knaqë bashkë thash. Shto më thash në del në e video në ashtë ta pak më ndrësh. Edhe po pi fill një kafe. Edhe mas ne i vazhdojmë me grimin. Shë jemi jate kafja, jate grimin. Ok njerëz, vazhdojmë me grimin një herë që tash. Pjo ka lëzoj se që ka përdore. Jam e rëzitne, kur t'jam e rëzitne qështo nuk përdore shërk. Vetëm ka i herë përdore concealer. Pika, kur të mjekit kjo e rëzitnja, e përdore qëto baby cream. Qëto në garnje, qëto në e përdore. Edhe qëtashti e përdore mas pare një krim. Përdore qëto në qëto. Për me se puna që një oka do më mjek likura pet pak. E kjo e aloe vera është shumë shumë e mirë. Tashti vjen që kjo concealer e kom me që qpuz e hopi mas një concealer. Qështë të. Tashti vazhdojmë mi krej pak vetra që krate strefi kam s'kom shumë një voqtime. Edhe tashti vazhdojmë mas krejeren e vetlave. Vazhdojmë me i lyqër pik, me qëto edhe me qëto. Mas ne i vazhdojmë me qër pik, pëjësim pak. Qëto i qesë këta, mas ne i duke sikur spodim. Duke t'i që shumë bukër, me qëtë brush qështo, e bëj e marrë qëtë palet, qëtë palet gati e përdore për gjithë shka për syja dhe për faqe për krejt. Qështu e marrë qëtë pjesën qëto posht e bëj qështu pak edhe mas nej pepshu ma u tërë ftyra mas nej vazhdojmë pak me konturin, pak shumë pak konturin, se s'kom qefë dhe shumë, se duke dyqysh si lëq. Qëto, e përdorim, apet qëtu i përzim këjta në bashk. Qika ta shtivim të buzë, se s'pësoj që ju t'jem t'i lini buzë. Ta shti, du mjë kalzu shka përdori për buz se shumë më kanë veta dhe në Instagram a më s'kun posë që është krejtve mja këtët njëtën edhe ka i herë si kun posë sanët me veti e që ata pju kalzoj qëtashti mas pari në qëta tri lopca që i përdori gjith bele qëta apësheni e ju më shkua këm bletë rri se krejt mu kanë sos mu mi po ju lopca të mi që shumë bu krejt qësi dvogë që kjo apëshemo që kjo pastrof. Edhe se ku më vanë fyti dishka. Oke. I pari është që përdorit gjithë maj mirë i pikrejtve është që kjo për nuk sa që shi thumë një jo është në gjyra thirët e që kjo Nude Truffle ma një menë është kërë edhe një e këtë poshtë Nude Truffle që kjo është që kjo që ta me përdorit mas shpeshti. Mas ne i vazhdojmë me qëton, edhe kjo është pak më të ndvest, edhe kjo atë tepër i mirë, amo qështu pak si në të kaftë, që kjo është
Beyond Nude. Beyond Nude açıkıyor. Eller Essence seçtim. Alaçtanım. Aralık yaşımı mı araştırdım. Better Johat. Essence aşt waterproof bile. Elle vertet aşt hiç sıfırı yetmek o. Elle ma hangar elle ma pi kşto milyak hiç seyket. Zero düşü aşt. Çetiyor kalza. Tashte e kum vizatu që shto bust. Kaj her i vizatoj tje për nejt. Për një me kaj her e të praj, a mos më pëlqen të që shkua në fundet. Shte e vazhdojmë fill me qëton që pësoj që ton e kanë edhe është nishi në nishat e nyksit Abu Dhabi. Qëton e kom një 1 milion her, mi u kalzo saksit thota i kom. Po është më i mirë i pikrejtëve, kështu që gjigjo nishe. Qeni. E bën një nude kështu. Shumë është i mirë, mu tepër më pëlqen. Kur duhu mi bo buzë pak sint pembe, e përdori qëton, si gjigjo galzova. A më dyqysh me që të fiston së shkojnë, e që ta i bona si gjithë mas shumë t'i bëj qëtu. Po me raste, i bëj me qito që ju kalzohen, o pak ma i dhes, po prap se prap edhe qito një qes për mi. Qito në kur nuk e ndroj, qito në përdore gjithë. Edhe, njerës edhe dishka, highlighter. Highlighter, ma i mirë i mbot, që është tepër, tepër i mirë edhe ekstrem ka glans, qita është ju kalzohen. O është që kjo të Slade by Onyx, e ka maru shokjen vetë, e ka koleksionin vetë, është tepër, tepër i mirë. Qërni e këmë bo katastrofë të e përdorë. Me qëta e përdorëm, e bojmë pak, edhe jo shumë, sa është tepër i vizlushëm. Qërni. Edhe u kryva, flokët, nuk jom ka di shumë jo bo flokëve, se masi kom e shku mi zgjatë. Flok pila që shto se dyqysh shumë cute a ka doket edhe qara vesh ne, dyqysh nuk ka doket keq. Edhe kur t'i bojmë asne flok të gata më i milion ma mirë, se që shto që kur ta te për buker njerës farë në gjyrë nuk është nërmaj. Që farë në gjyrë që rënë në gjyrë a pe ditës të parë që shti mi ka bo studio lirika, desh që ta shti mas disa muj, 2 muj mdo këti ka, te për mirë edhe bizlinë që një. Edhe qështu, shihemi masnej se besoj që po dojmë njëherë në shku në shopping, edhe masnej shkojmë të termini flokve. Njerës, jena orë që tashti që do më shopi Tivoli, se që shu kalzova, kena më rri, ku parinorin dhe qysh me vozit për të shumë, se dhe qysh rinorin mjetë në farsigurije, ire, ku me vozit që shtu vetë. Edhe tashti jena ka këqyrim që të nëjsen edhe besa që gina më shkuapet me pini kopa më hongër bukme edhe mas ne shkojmë të termini. Jena që të tash në qitë kore, mami ka qef me hinë qëto se jam veq me mamin. Shihemi mas ne. Kina hongër buk që tash edhe tashti përshkojmë me pje dhe një kafe dhe po njësëm fill për të ajkune me zgjatë flok. Njërës, kum artë ashtë të ma e forta ajkune erë, për mi botë ashtë zgatjen flokëve me tapes. Edhe jena këto të saloni bukët, si ka të salona. Edhe puna koronës, para me nënje, Samir, puna koronës i ka ndohë dy salonat, gjysën e klientave ne, gjysën e klientave këne, për mos më konë shumë. Edhe jo marë me vetë, edhe më mi jenë përka qef mi bukë flokët, edhe aja i bënë. Edhe t'ju kalzoj më në fund mas në përfëndimin e që shmi bëjnë e krejt, edhe t'ju kalzoj pak ajkunin vetë. Njerës njeri matë mirë nuk e di akon botë, qa që njeri mirë është, nuk e beson isha ka mujtë dishka me bo për mu që u konë te për dishka. T'ju kalzoj si shpet, e kom dikon familje që ka kancer edhe të shën kemoterapi ka në rakrejt flok, da më ka vy
një parykë dhe ajkune ma ka mundcu. Një parykë originale, tepër të mirë, është shumë më ka gëzu që ka mujtë më bo një qasi parykë për qatë personin tem edhe po shumë njerë e mirë, kësha thonë krejtëve që do një hini me këqyrë në Instagram edhe punimet e saj edhe krejtë edhe e meriton qdo follow, qdo krejt shkrumen, është shumë e mirë edhe po vazhdojnë filmi u kalzu salonin edhe ajkunin. Yeah. Që kjo është ajkune që u kalzova. Oh, hello! Përshëndetje. Se kemi një meter. Po, larkësi. Larkësi, kështë që ju përshëndes. Shqipa gjermanisht, qysh po dhe... Shqip! Shqip! Të bëjmë shqip. Përshëndes krejtve. Sot po përshëm shqip. Sot shqip. Shtu do këtë salone. Që kjo më një punëtor. Ju përshëndes krejtve. Në jam Renor Pira. Këmë të punu me ajkunën. A përsheni njerës ajkune ka dhe punëtore dhe punëtore. E krej. Po, që ashtu është, se të ashtu sa të folëm shqip. Ok, njerës, jam mullë që të ashtu në karej, që është përsheni. Të e fritë kitë bukuroshen. Po, që është të kamë? Mirë, ti? Mirë edhe one. Tashte, që është din krejtë për pandemisë, kem qare pa i pos Moska. Po dhe, a bo one, po fërti jem të përtu me këtu Moska. Shka me bo? Po duftë më mësu. Ja. A do me duftë më mësu. Kështu që të njëmë za ku menu diqka me bo. Po për pe, po folu një herë bashkë për këshyru se shka ka menu edhe kjo. Edhe për bojmë një surprise. A, një surprise. Për me po, ja kemi bo rojnë pak më të mbëllë, të dhe të ashtë jam nëjnë tapes ombri. Që me më pasë. Që më pështotë. E dhe shpesojmë që ka më dojnë. Shumë, këllë ka më dojnë. E ekstrem bukur o ka dope. Kjo është një gjyë naturale. Ka për përqen? E ekstrem. I bëjsh për shnaf. E adi shumë ka dope na. Ekstrem bukur. Kisha të kërëzu se shë këmë bo të një omza. Një omzës ja këmë bë balajash me gjyët dhikat. Dhe fije kemi bë këtu ma pak ma qerta, ma të borda. E mojet ja kemi lënë qerta. Edhe tejps ja kemi vënu gati 6 paqeta. Se ka shumë të gjurë. Kë këtë djoli jem. Edhe kaq. Që shdo këtë në dritë naturale. Njerë zina këtë në shpe, edhe qika që pa të vlogi jem për juve sët. Ti si ka një në? Në në përfundim. Rinoj edhe në përfundim. Edhe deshtëm mi bo dy shout out a komentit e juve që i kini bo në video në fundit. Komenti par, shout out i par shkam për Elona Vishi. Faleminderit shumë për komentin tënë. Shout out i dytë është Joy TV 44 Tajna. Faleminderit shumë edhe për komentin tënë. Joy TV 44. Edhe faleminderit kërrejtve për komentet që i bëni 3, 4, 5, 6, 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
Dhe kërsiti të shka qëto për nejse. Ma, nore! Prit! Sa kam lënë me folë. Njerës, Dylan ka me dollë një vlog që i na shku në Europa Park e ju kina morë juve me vete. Gjdo sekund edhe krejt edhe ti për fort jom të endreq. Edhe asë një video sa kam pëlqen mu. Asë mu? Gjësi që kjo, ekstrem o ka dele fort. Me se më ngo një video në dilën në ora 6, si gjithë që qesim në ora 6, me se më ngo një se ti për afort, e di që thom gjithë për qëto video, ama që kjo u dollë për një me, që kjo ma katastrofë, fërte e vërë. Edhe me se më ngo një qatë video, më se më ngo një adhe asë një video tjetër. Bëna një like nëse ju ka pëlqy vlogi jem, nëse ju ka pëlqy një dislike o zëllën e këtë, subscribe, edhe me dhe zilën për ma shumë videos që kina me qitë. Edhe mos më ngoni asë një video dhe shihemi si shpejti me video treja. Mos harroni, we love you!